atje dhe të sqarojmë gjitha situatë që ka. Ti nuk njeh fare. Se ti ke thënë Edhe ti nuk njeh fare Brigenin, kjo është. Ti do të kuptosh në Big Brother që ti e di shumë mirë që tu vlerësohet vepra. Edhe fjala e rëndi. Po them dhe i gjë. Ti je si në vërtet asë Mateo, më vjen shumë keq. Ti nuk e Për di fare Brigenin. çfarë ndodhi. Ku nuk e rekord Brigenin? Dhe çfarë Ku? krahasuar mes meje Ja, dhe ti se Brigenin. di çka kam folur me Nuk e meje dhe di Brigenin. fare. Okej? As ti se di çka kam folur me Brigenin. Edhe As ti se shumicën e di. sulmeve ajo e kanë krënë prej ti, o vlla. Shumë pa ditë asgjë. Jo, jo, ti, Se ti nuk bën pak, ai pyetje, mos i theu po bën tani vetëm muti. gjykime. Mos Se mos nuk i bën theu, vetëm pyetje, po bën vetëm gjykime. Mateo, Ha, pyetje bëre pra, pyetje pra. pse je këtu dhe nuk je te Brikena? Çfarë do bësh ti Se këtë atje javë për ishe. ta ngrit Brikenën? Se atje Me ishe. që ajo jo të ka ngrit. Se atje ishe. Pa ajo do ka qit nice. Se atje isha më i gotë. Po? Po. Po, edhe Unë çfarë? tha i, Ja, e gjeti motivin për çfarë do ziheni? E gjeti motivin për çfarë do ziheni? Se i ke pyet ndarë të kam gjumë, unë ja shkrati, u që të më zënë gati gjumi, Po të ta kthej edhe të përgjigje. dëgjova aty që i the, cila është arsyeja aty që të bën mund e brikosët o Brikena që të ziheni? Mbarove, do Kjo ka përgjigje. qenë pyetja, A a? do përgjigje? A është pyetje kjo për A e do përgjigjen apo jo? Përgjigju, Po, përgjigju. ka qenë ora 3-4 e natës. Po. Kemi qenë krevata për njëri tjetrin. Po. Dhe pyetja ka qenë, për çfarë Ajo e mendon ti? një tha, pilar së- Mund të acarohemi dhe të mërzitemi ne thash. Jashtë këtu për njëri tjetrin, thash çfarë mund të mos ta pëlqejë ne njëri tjetrin, tash ne mund të zihemi jashtë. Edhe përgjigja për gjërat të para ka qenë mendoj se veshja. Me qenë se doje me e ditë se çfarë po flisë. Për ne po them, pyet më shumë e gjyko më pak. Larkun është një varë. Ku e kemi? Jashtë, jashtë. A, Nuk e ai. keni ne paragjykojmë që gjithkohë. Jo, jo, nuk janë këtu para Po, më i vazhdo dashur paragjykime këto. Nuk janë para gjykime Mateo, se unë. Në qoftë se nuk Ju më e di, beson, ka se po kjo që thash nuk Me gjithë Brikena. Në qoftë se, po gënjej, po thash nuk i gënjej. Ti gënjen, ti mashtron. Ti ma ke tregu mu që ti mashtron, ti e di shumë që ke mashtru. Mund ta pyesësh. Se do dalim video të pamera. Qa ke thënë dhe si e ke Pyete, thënë. do të pra pyete. E pra, Pyete po. A e ke pyete? për sa unë nuk ke pas konflikte me Brikena, nuk ka qenë kur konflikte të ashpra, por Brikena, Brikena realisht nuk e meriton. Normal që të meriton. Je këtu prej Brikenës, Mateo, këtu, në këtë pikë, je prej Brikenës, me ato një gjëra të tua. Nuk e di, nuk e di, e vetë dyshim, e vetë dyshim. Jo, jo, po me edhe tregu, ti, po me po me tregu që ti do veni në saj finale. E di shumë mirë. Ha? Jo, jo, nuk kam lujt mesh, se ti te intervista, në gojën tënde, do të kishte qenë vetëm Brikena. Vetëm Brikenën duhet kishe pas në.